Tanit ftojmë në skenë grupin e shkollave të njësisë administrative Lup, që paraqiten me këtë program. Orkestrale, fyel, qifteli dhe grupi instrumentave orf. Solistike me qifteli me motive të ndue shytit, luan klevert kola. Këngë, hidhe valen pukajon. Melodi me fyel. Këngë për Skënderbeun, qesk zadeja, këndon klevis me keshdetaj. Orkestrale Baresha, i mirë presim. Thank you.
Yeah.